dhe gjitha ta që kanë njohë. Si vitë anë mentohë në dimë, se sa shkësi të rima, lëdrojnë o grushët në shtëpinë. Në shtëpinë e fëmijëve Sarandë, në kushtet e një ndalimit të rrept të besimit fetar, në horizont u shfaq një hyrë. Ky hyrë ishte për fëmijët jetim e përzgjedhura e Krijuesit ton të dashur, Perëndis. Mëshirimi dhe simboli i emrit të saj hynor, Kristina.